Por si kanga e zogut verës që valzon në blerim të prillit, por si ambli fladi erës që lëmon gjitë e trandafilit, por si vala e bregut detit, por si gjama e rfez gjetare, njashtu është gjua jonë shqiptare. Po e ambër fjala saj, por si gjumin një kërthi, por si drita plotuzdaj, por si gazi pa mashtri, edhe ndihet tuj kumue, por si fleta e kerubimit, ka i bjen qeve tuj flutrue, të zjartat valet të amshimit, pra malku, nja i birë shqiptari, që këtë gjumë të perenis, trashgjim që jala i pari, trashgjim së qalena i fmis. Në gjuhë shqipe në anatona, shqipre djepit në kanë fanun, se ashtë një zot që do të adona, një të jetën në ka falun. Edhe shqip në fanë se zoti, për shqiptar shqiptin e falin, se sat enden stina e moti, do t'a gëzojnë këta djallë mas djalli. Në këtë fushat, dalim me platformën për bashkim më të fort, për zhvillim më të mirë, për integrim më shpejt në NATO dhe në bashkimin Europian. Ne, në këto zgjedhje, kërkojmë mandat nga qytetarët, sepse duam që bashkë të jemi më të fort, të jemi më të fuqishëm që të realizojmë objektivat e përcaktuara. Prandaj, në këto zgjedhje ne dalim me sloganin bashk më të fort, bashk më të mirë, bashk për Europë, sepse Europa e bashkuar është misioni im. Në Europën e bashkuar, edhe ne shqiptarët do të jemi të bashkuar. Kjo platformë përmban 1081 projekte me vlerë 2.5 miliard euro. Në këtë platformë janë përfshirë të gjitha rajonet, çdo komunë, çdo vend banim ku jetojnë shqiptarët. Dy luftra shlirimtare dhe një proces i mundiqëm bërje shtetë në Kosovë. Përmbillur me sukses, ndihmë e pakursie në zhvillimin e arsimit, të gjuhës dhe të kulturës, kur orzuar me rezultate. Mbështetje ekonomike e financiare të palogaritshme, rezultuar me mirëqenjen tonë. Të gjitha këto janë arritje që mbajnë vulën e mërgjimtarve, vulën e krenarisë sonë kombëtare. Vendimet e guximshme janë tashmë natyrë e bashkimit demokratik për integrim. Ajo është si me regull, në krye të çdo ideje për parimtare, në krye e në fund të çdo procesi kombëtar. Gara jon, ball për ball me partit maqedonase në njësinë numër 4, është përcaktimi ynë i patundur për të qenë me dhe pranë çdo shqiptari për kundër çdo presioni dhe pengimi. Lista me deputet në njësin nr. 4 është mundësi e ribashkimit politik
të të gjithë shqiptarëve të Republikës së Maqedonisë. Politikani i popularizuar i sotmës Recep Tayyip Erdogan. Sot njeriu shkon nga kjo bot, por e le veprën pas vete, ndërsa gomari shkon nga kjo bot dhe e le samarin pas vete. Ne do të vazhdojmë të nderuar dhe mëtej me vepra, me zhvillim të multikulturës dhe respektim të dalimeve. Për këtë shkak edhe jam pjesë e këtij procesi zgjedhor. Jam pjesë bartës i listës në njësinë zgjedhore numër 3, ku më së shumti vjen në shprehje nevoja për unitet të kulturave dhe përkatësive etnike. Ne si popull jemi tolerant, me shekuj kemi qenë të tillë dhe do të mbetemi tillë. Besimi ynë nuk lejon ndryshe. Dallimet do e mos të respektohen, të nderuar. Ky është imperativ që del nga libri ynë i shenjtë, sepse aty thot në besim nuk ka dhunë. Bashkë kemi marrë një barë të rëndë mbi supe për të bërë punë të mëdha, për të lënë brezave të arshme një siguri dhe një shpresë më shumë. Kemi marrë barën të i prim listës së deputetëve të arshëm të Bashkimit Demokratik për Integrim me kuadrot të dëshmuara profesionale dhe kombëtare. Shkupi, Çairi, Kumanova, Haraçina, Elikova janë halka të çelikta në zinxhirin e forcës së pashtershme të Bashkimit Demokratik për Integrim. Kjo forcë i ka rënjët në qendresën shekullore të Karadakut. Kjo forcë i ka rënjët në grikën e pushkës të Dimjenishit dhe politikën vizionare të liderit ton Ali Ahmeti. Rruga jon filloi në vitin 2001 me paraqitjen e ushtarëve tanë të lirisë. Të gjithë ne na bashkoi atëherë një ëndër, të cilën besoi unë po e ndjekim edhe mëtej dhe nga dalë po e shëndërojmë në realitet. Unë sot nuk kam ardhur të kërkoj vota për veten, kam ardhur të kërkoj ato për të ndjekur e realizuar ëndrën e përbashkët që kemi, t'i dalim në krye projekti që nënkupton barazinet ton të plot me të tjerët dhe integrimin e vendit në struktura dhe familjen euroatlantike. Ju siguroj, deputetja juaj e ardhshme dhe zëri juaj në parlament po niset sot në një betejë më e fortë se kurdoherë. Po hymë në këto zgjedhje me dinjitet të palëkundur, më të bashkuar se kur, sepse kemi autorsinë e gjitha rritjeve të këtij fillim shekulli, dhe gjithë kjo falë sakrificave të shumë brezave, falë gjakut të derdhur më 2001 dhe angazhimit ton të vendosur që ne shqiptarët, së bashku me bashkëqytetarët tanë, të promovojmë vlera të qëndrueshme për t'ju bashkuar familjes evropiane. Përse është nevojë reale thirrja jonë për një bashkim sa më të fuqishëm? Na kanë ngritur përpara një mur që duhet rrëzuar. Bashkimi është fuqia jonë e pandashme. Kështu ka qenë e kështu do të jetë. Mbështetja juaj është forca jonë. Vota juaj bëhet detyra jonë. Përparimi, zhvillimi dhe integrimi janë ëndra jonë e përbashkët. Ne jemi të vendosur të bëjmë këtë ëndër realitet. Nuk ka forcë që na ndalon dhe nuk ka mur që na pengon për të nisur këtë vend bashkë me ju drejt Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Kurse ne, të cilët marim detyra, po jap një këshill, e ka thënë Fajkonica,
për të ngjitur në majë të kodrës, rruga nuk është e shtruar me lule, është e shtruar me gërgje dhe deri në majë të kodrës këmbët bëjnë gjak. Prandaj, dua t'ju them deputetëve, dua t'ju them funksionarëve të tjerë, të cilët do të shprehin nga dishmëri për të marrë detyra të më të tjeshme, të bëhen gati që për të ngjit majë kodrës të gërvishtin këmbët bëjnë gjak me qëllim që rrugë poplit ton t'ja shprehin me lule. U thejtë si ynë kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, lideri i shqiptarëve të Maqedonisë, të madhin Ali Ahmeti! Kur ndodhi të ligjërohet, zyrtarizohet mendja e gjuhës dhe veprimit shqip, legalizimi, institucionalizimi i Universitetit Tetovës, universitet që në themel kishte gjakun e bive dhe bijave më të mirë. Sigurisht, ju jeni ajo fulë që legalizuat, e rritët, e përhapët, dhe aty ku bie gjaku s'ka se si mos lulzoj lulja e dijes. Nga aty ju ishët ata që e vullosët, aty e vendosët ku bëheshëm planet më kurzeza shqiptare, aty ku bëheshëm planet për të pre e për të gri shqiptar mu në kazermën e Kumanovës, vendosët Universitetin e Tetovës, e vendosët ju, vulla juaj, vullneti juaj, në kazermën ushtarake të Tibrës e të Kërçovës. Sigurisht që ne jemi të vetëdijshëm edhe për pengesat, edhe për vështërsit, por ama, ne jemi kalitur duke u përballë me vështërsi, ne jemi kalitur duke u ngjitur majave dhe rropateve, dhe as pak syri dhe çerpiku nuk na dridhet, pavarësisht që përpiqen do maca të rrëzojnë lisin e madh, lis që simbolizon Bashkimin Demokratik për Integrim. Pa keni dëgjuar ndonjëherë që macat të rrëzojnë lisin? Absolut, kjo nuk do të ndodhë, sepse rrëjet tona janë të lashta, rrëjet tona janë të thella dhe ne i bëjmë ballë çdo stuhije, çdo furtune dhe nga çdo stuhije që goditemi, nga çdo furtunë që goditemi, dalim dhe më të fort, të papërkullshëm dhe të guximshëm që deri në fund ta shpijem misionin dhe amanetin e brezave të tërë. Dyert e jetës i hap guximi, pa në Europë qëndroni fort një qëllimi, kus në lëkundën ne vestu hit, bashkë më të fort ne qëndroni. Mishni që tona misione treja, këtu s'dalojmë vazhdojmë beteja, si të preqeli e hom betimi, të jemi një përgjithmo. Të qeshka sot muri, sa bukur zda muri, bine krenar valon. Shqiptar jam e emër, me gjak e me zemër, pjutëro o Shqiponja jo. Bashkë më të mirë, bashkë më të forë, të bashkuar për euro, bashkë më mirë. Pra, shqiptar, çdo fesë që dini, gej, getos, matësie, qyteta,
gjuhën të ujë kur Mostalini, Mostalini sa tjetë jeta, po për te gjithmon të punoni, se sa të mbani gjuhën të ujë, vendi ujë, fisje zakoni, kanë më majtë darkë kamet ujë. Në përgju Shqipe, bota marë, kam e o njo se që fisë ju kini, kam e o njo ju për shqiptarë, tri manza si kurse ini. Pra ndaj pra, ne i do një Shqipen, një gjuhë të prorisin, rënovë Shqipnia!